Mirëmëngjesi për të gjithë dëgjuesit e Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lavdëruar Jezu Krishti. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku mëngjesoren e së shtunës së javës së 12 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrim nga java 4 e psalterit. O hymë e janë ndim, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. E kur drita t'i kësaj ditës, më zë gazmore të këndshëm, të këndojmë lavdinë e Zotit, të rrëfejmë hirin e Krishtit. Me anë të ti, krijuesi i të gjithëve, përfitoi ditën e natën. Vendos me ligj të përjetshëm, të ndjek për herë pas njëra tjetrën. Ti për besnik drita e vërtet, që se një ligj i vjetër, as nga nata nuk shuhet, shkëlqen me drita mshuar. Bëjo ati pa krijuar, pa prerë ta qojmë tër ditën, për herë duke i pëlqyer Krishtit, të mbushur me shpirtin shejt. Amen. Antifona parë. Është punë e mirë ta lavdërojmë Zotin, ta shpallim dashurinë e tij në mëngjes. Psalmi 92. Lavdi Zotit krijues. Kremtohen lavdet për mrekullit e të njëlindurit sipas Shën Atanazit. Është punë e mirë ta lavdërosh Zotin, ti këndohet emri tënd, o Zoti i jetë lartë. Ti shpallim dashurinë në mëngjes, e gjatë natës besnikrinë tënde me harp 10 korçra e më lirë, me këngë për cjell me cetër. Se ti, o Zot, më gëzove me veprat e tua, kënaqem për veprat e duarve të tua. Sa të madhërishme janë veprat e tua, o Zot, sa të thella mendimet e tua. Njeriu i pamend nuk i di, dhe i marri nuk do t'i kuptoj. Po edhe në mbifshin mëkataret por si bari, e në lullzofshin ata që bëjnë keq, janë të caktuar për bjerje të pasosur. Vetëm ti je i tetë lartë për amshim, o Zot. Sepse që, o Zot, armiqët e tu. Sepse që, o Zot, armiqët e tu do të birën, do të shpërndahen të gjithë kërcbërësit. Ti më rrite fuqin por si të buallit, më shugurove me më të pastrin vaj. Prej së larti i shikon syri im ata që më urrejnë. Veshët e mi patronditje i dëgjojnë kundërshtarët e mi. I drejti lullzon si palma, rritet por si cedri i Libanit, të mbjell në shtëpinë e Jakobit, lullzojnë në banesat e hyjit ton. Japin fruta edhe në pleqëri, janë të kërthëndest e plot shëndet për të shpallur se Zoti është i drejtë, qeta ime në të cilën nuk ka të meta. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Është punë e mirë ta lavdërojmë Zotin, ta shpallim dashurinë e tij në mëngjes. Antifona 2. Na jep, o Zot, një zemër të re, vendose në ne shpirtin tënd të shejt. Kënga e Ezekielit, kapitulli 36. Hyji do ta përtrej popullin e vet. Do t'ju heq prej paganëve e do t'ju bashkoj nga të gjitha vendet. Dhe do t'ju sjell në vendin tuaj. Atëherë do të zbraz mbi ju një ujë të pastër dhe do të pastroheni nga të gjitha ndyrësitë e juaja. Do t'ju pastroj nga të gjithë idhujt tuaj. Unë do t'ju jap një zemër të re. Një shpirt të ri do të fus në ju. Do ta nxjerr nga mishi juaj zemrën e gurtë. E do t'ju jap një zemër mishi. Shpirtin tim do ta fus në ju e do të bëj që të esni urdhrimeve të mia. E t'i zbatoni e t'i shtini në veprim gjyqjet e mia. Do të banoni në tokë që u adhurova etërve tuaj. Ju do të jeni populli im, e unë do të jem hyji juaj. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Na jep, o Zot, një zemër të re, vendose në ne shpirtin tënd të shejt. Antifona 3. Prej gojës së ferishteve e të foshnjave, ngritet lavdi yt, o Zot. Psalmi 8.
madhëria e Zotit dhe dinjiteti i njeriut. O Zot, Zoti ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbar dheun, me madhëri e te kalon edhe qiellin. Prej gojës së ferishteve e të foshnjëve, lavdin e bëre gati kundër armiqve, që të bësh të heshtin armiqet e kryengritës. Kur e sodis qiellin, veprën e gishtave të tu, hënën e yje që ti vendose, çka është atëherë njeriu që ta kujtosh, biri Adami që të përkujdesesh për të? E pra, e bëre pak më të vogël se engjëjt, e kurorëzove me lavdi e shkëlqim, i dhe pushtet mbi veprat e duarve të tua. Gjithçka vure nën këmbët e ti, delet e kafshët të gjitha, për më tepër edhe gërsirat e fushës, shpendet e ajrit dhe peshqit e detit, të gjitha që përshkojnë udhët e detit. O Zot, Zoti ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbar dheun. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. prej gojës së ferishteve e të foshnjave, ngritet lavdi yt, o Zot. Leximi i shkurtër letra 2 të Pjetrit, kapitulli 3, rreshta 13 dhe 14. Ne, sipas premtimit të Tij, presim qiellin e ri dhe tokën e re, ku banon drejtësia. Këndejo të dashur, ju ndërsa i prisni këto, mundohuni të jepni para Tij të panjoll, të patëmet në paqe. Përgjigja e shkurtër. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Kaldojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde, Gjuha ime e shpall drejtësinë tënde. duke kënduar lavdin tënde. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Udhëhiqi hapa tanë o Zot në udhën e paqes. Kënga Zakaris sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë. Mesia dhe paralemrusi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyji i Izraelit. Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton, Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikurse premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoi prej armiqve tanë, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëjmë mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirë në Abrahami tatit ton, se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shejtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë, e ti o djalosh do të quhesh profet i të Tetë Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'i përgatitur udhët, për ta vënë në dieni popullin e tij, se hyi do të shërboj duke i falur mëkatet e tija, në saje të zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na dërgojë në pasi prej qiellit diellin, për të shndërritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapat ton në udhën e paqes. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. udhëhiqi hapat ton o Zot në udhën e paqes. Lutjet e besimtarve. Ta adhurojmë Atin, i cili me anë të Birit të vet, i dha botës shpresë dhe jetë, dhe përvojtërisht i drejtohemi. O Zot, na ndihmo. O hy Ati të gjitha krijesave, që na jep mundësi ta fillojmë këtë ditë të re. Bëj që me Krishtin ta jetojmë në falënderimin dhe për lavdin tënde. O Zot, na ndihmo. Fen, shpresën dhe dashurinë tënde në zemrat tona i ke vendosur. Luaj për herë në ne. O Zot, na ndihmo. O Zot, sy tanë për herë të jenë drejtuar drejt Teje, që të gatshëm ti përgjigjemi thirrjes sate. O Zot, na ndihmo. Largona nga pusia dhe sulmet e armiqve, dhe hapat na i ruaj që të mos shkojnë rrugës së keqe. O Zot, na ndihmo.
A ty në që e në qiell, u shenjë troftë e emri yt, ardhë mbretëria jote u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, të lavdërofshin në Zot zërat dhe shpirtrat tanë, e pasi që një jon është dhuratë të dashurisë sate, krejt jeta jon le të shndërrohet në një lavd të përhershëm, në për Zotin ton Jezu Krishtin birin tënd, që me ty jeton në mbretëron në bashkim me shpirtin shejt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen.